Prezantohet projekti i Ministrisë së Inovacionit dhe Administratës Publike, Kadastra Unike Multifunksionale, e cila do të shërbejë si bazë infrastrukturore për zgjidhjen e problemeve lidhur me pronësinë. I pranishëm në ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes me Japoninë për kadastrën digjitale, ishte edhe kryeministri Edi Rama, kreu i qeverisë, e cilësoi projektin si fantastik, pasi falti tashmë mund të jepet fund nga tresave dhe konflikteve për çështjen e pronave përgjatë një çerek shekulli. Sipas tij, kadastra digjitale është një hap i rëndësishëm në rrugën e të bërit shtet. Është një projekt që na jep mundësinë të vendosim një kufi ndarës mes çerek shekulli nga tresa, rrëmuj, konflikte, në gjithë fushën e të drejtave të pronës që kanë ardhur përveç të tjerash, edhe si rezultat i mungesës së një informacioni të integruar dhe të besueshëm të pronës në territor. Kadastra e digitalizuar do të përmbajë të gjithë informacionin ligjor dhe geofizik lidhur me pronat. Objektivi kryesor i këtij projekti është mangja mbivendosjeve të titujve të pronësisë. Për momentin ky sistem digjital do të aplikohet në trekëndshin Tiranë-Vlorë-Durrës, si zona ku janë përqendruar shumica e transaksioneve në vend. Gradualisht, kadastra digjitale do të shtrihet në të gjithë territorin e vendit. 1000